Ekipi i basketbollit të Teutës e Durësit në ndeshjen e parë të finales së Superligës së kampionatit kombëtar të basketbollit e ka treguar qartë se objektivi i tyre është titulli kampion. Me rezultatin 76-73, djemët e Durësit mundën Tiranën, pikërisht në fushën e tyre, në pallatin e sportit Aslan Rusi në kryeqytet. Pak javë më parë, Teuta fitoi edhe Superkupën e basketbollit, në përballjen e saj po me Tiranën, duke dëshmuar se ekipi dursak është pretendent për të qenë edhe zyrtarisht ekipi më i mirë i basketbollit shqiptar. Teuta e Durësit në basketboll e filloi mbrëm kështu në pallatin e sportit Aslan Rusi në kryeqytet, serinë ndeshjeve finale ndaj Tiranës. Finali e Superligës luhet sipas rregullit më i miri pas 5 ndeshjeve. Kjo do të thotë se Teuta dhe Tirana do të ndeshen 5 herë mes tyre dhe titullin kampion e merr ekipi që fiton të paktën 3 prej tyre. Ndeshja e zhvilluar ishte e fortë, por edhe e bukur. Padyshim që të dyja ekipet e donin fitoren, por në fund triumfoi dëshira, vullneti, sakrifica dhe vetmohimi i djemve të Durësit. Loja e shpejt mbizotëroi gjatë gjithë ndeshjes, ndërkohë që organizimi shumë më i mirë i lojës së Teutës i dha asaj fitoren. Gjatë 4 periodave, djemët e Durësit ishin në avantazh, duke e çuar diferencën deri edhe më shumë se 10 pikë. Edhe Tirana u përpoq, e ngushtoi diferencën, kaloi edhe në avantazh në një moment caktuar, por Teuta e rimori lojën në dorë dhe vendosi kontrollin e saj mbi gjithçka. Saktësia e lojtarëve të Teutës në kosh, durimi dhe loja shumë e mirë organizuar i dhanë djemëve fitore në fushën e Tiranës me rezultatin 76-73. Tani Teuta pret me Durrës ekipin kryeqytetas për ndeshjen e radhës.